E ftojmë, e fillojmë praktikisht sonte me një mysafire e cila sa herë që bën diçka është në faqet të para të Media Vroz, edhe kur nuk bën kur gjë, prapë është në faqet të para se ka që është një parkime të uku, thojmë na shqiptarët, e presim me duat të kitë një vajzë që ju len gati pa men, Fjolla Morina! Hajde Fjollë! Ja morin anën, s'po mund drejtohet. Po, dhe. S'po mund drejtohet, si je. A mujte? A vluve? Ka pak. Ka erë dhe pare tronë dreqimi, kështu shumë dyqysh si me hazë. E kam një pyetje në fillim. A je vish në fustan, a ki edhe diçka për funi vish? Vish fustan jam kur gjithë jetër. Ty që të pofsh, aha. Ku është ven jam? E ta një jolla për nardhë, që shumë të manirë të ardhë desh. A, i të smu. Ven një të qyky. Si je? Pien të akum bogati. Apo duket pa mja imbozante, Fjolla? Shumë, përqamë. E djenë këtu që i këna këmina? E zë të martu mja në tre, po kënë një anë i është falohë beqarë, Albrimi. O, shumë mirë. Të në kësë metë? Përgëzoj shumë për emisionin, shumë mirë. Falenderit. Si e Fjolla? Mirë. Qështë po kalën? Super. E thashtë fillim parat para si me hytë mërë, në thashtë që edhe kur bandi qka, gjithmonë është faqet parat shtypit rozë, por edhe kur zë bandi kur gjo, prap je. E kini farkime tukut, pëse të morin njerëz në përgoj, pëse shkrujnë për ty shumë, edhe kur është një qka vërtet, edhe kur nuk është një qka vërtet. Pëse jeti qysh target i medjave, i njerëzve, i fjallëve, i kafeve, jo Fjolla kishë bo ashtu, jo Fjolla kishë bo kështu, jo Fjolla ka bo një Dubaj në Prishtinë, jo Fjolla e ka blegjusin në Dubajt, qëka e në qëtë fjallë t'jollë? Unë e mendoj që mas kualit mirë që është plohëm. A mo t'i si e kualit, i mush më ko pelë. Pelë jo t'a unë përna. Kuptimin kështu, kualit thamën, a po? Kualit bardhë jam. Kalorë, do të këti me kalorë si në bardhë. Fjolla, kualit bardhë, a ki prindës? Halo. Prindës, pe presë. Thamë në tona që shtu të prit prindësin, e presin lodhen, dikur me vish kualit. Princi shkanë dykon tjetër. Princi du të me kohë special. Qëfar është moshë dhe jëtë ideal, Fjolla Morina, për shambullë? Më konë burë të amanë. Okej. Edhe... I parët? I gjatë? I malë? Bjëndë? Jo, nuk më barët prej pamjës. Dhe shkanë që thëmë na. Ka që janë pëmënaj që janë shumë bukur, po nuk lojnë për shtypje. Ka që nuk janë bukur, po janë burënor. Edhe e më pëlqen që janë që ka që janë të bukur, po s'ko lidhje. Ka që janë të këqi, e kanë pare të athejnë. A që në pesh leku të Fjolla? Ta i mosë dhe që ka me posë Fjollën? Me të thonë drejtë... Po, dhej, pse jo? Pse më të rajtë? Mirë është më kone para, më kone i mirë, dhe kur është edhe me lekë edhe ma mirë, dhe dyherë ma mirë. Allaj, qëre, leku nuk është gjithë shka, po është vjetë me krypunë. Ta është njerëzë këtë botë janë me krypunë. Jo, asë të doktorës më në shmë shku pa lekë. Po, dhomi që ka është taj e sa hekë për 5 eurë, po dhomi putë. Po, me fëllë drejt është. Ko nga fundi që e keshë unë tregë? Ka e që mirë. Ama, pëse ti për shamu si ki 2 milion klikimet në nestrit? A, me thonë drejt, unë e s'ku mbua sponsor të Instagrami. Bust? Reklamë. Okej. Që investojnë reklamë të konga, të videoklipi, zakonisht krejt artistat. Unë e mdo këtë e kom zirë vishë një herë ose dy ma shumë jo. Edhe me ndoj që nuk kam nevoj për reklamë. Se njerëzit nëse e pëlqenë një kongë edhe pranojnë, nuk i nevoj me e bo sponsor asë me bo. Po pëse të kolegët tua, për shumë, sonë të e lëshojnë kongë në tëtë, nëse me ndjesë e kanë 3 milionë. Kusht i këqyra tua, kusht kupimon ato klikime, që ka pëndodha? A kina informati? Unë doj që tregu jo në shumë i vogël, nuk mëne të mukonë në qashtu shumë shpejt me mri i klikimet, vetëm jashtë vendeve tona artistet i kanë diko 20-30 milion. Okej, 20 milion i kongë shumë e sukses në është, ajo konga të Kalal Ligjanit, okej, është ajo, ka qenë shumë e ndëgjushme nga për krejt vendet. Për ato, okej është, ama për do tjera, mendoj që nuk është në regullë mi bjejnë. A je pak thamën problem, dhe që shatë, mund është mu rej, mund është mu me njerës, ka njerë, mund është mu grështu me njerës. Po më dodha, jo. A të ndodha, të ka ndodha, kur të ka ndodha, mas fundi, herë që ke doshë dikujnë amiro box fort, kështu shqip? Me femna jo, me femna nuk rrasë në kur. Vish me moshkim dhe lë problem. E vetë mja femën që ale kanë problem
Femnat me zveti, po për që i del problem kësana me mosh, koj veç fjollën e shenë Kosovë, dhe në Shqiptari. Okej, okay. Ku ki qef një ro moshkeve ku të rejesh? Te veni. Ku më të veni, të tupin ku të prejsh dhem? Te familja. Shpia t'ja mi arredojt. Mi arredojt moshkullit. E një kem një insert, shkurt. Se ju ka përgatit fjolla marine së pare nga stafi jonë, në thoma herët nga stafi jonë i këtë emisioni, shkojna me një kamerë, tem shef dhe këthemi prapë me fjollën. A jesh fare emocioni kështu me të bërë në vazhë gush? Po, shumë, se unë jam të pak temperament dhe sidomos kur isha dy njerës tu për lëse. Po, se më ka ndodhe të lëgja e shpisa aty, e rafshin njone dhe hyra në mes mindo. Thanë mua, jenë mëjtë të normal, i se për bjenë. Po, unë e hina në mindo, a jenë normal të pëse për bjenë njere. Të polici lëgjës. Po, unë, të më qaj polici. Të nejtë me stupës në kra, kush më ngusë, e, hini mëna, hini mëna. Shkona me kamerën e mshetë dhe këthemi me fjodën pas pak. Në sa fëta në emisioni? Po dhe për në 5 minutë, dhe është në të mërë një kohë, bëjnë në konsertorë në njërë. Në shka përë? Bjene është njështë. Me të darë në të bëjnë kohë, që e të bëjnë? Një të susë që një mu jam përgjëmë. Fiks, një shumë përgjëmë. Ti, amon, fiks. Fiks, fiks, fiks. Valla, për një zimë në eroni. Me që të plosë, me në tonë halë të plosë, kënosë. Po e dim bile që e gini favorori, për fundon që atë... E kop ka cim? Po po, lodhe të pap gjumë. Shumë da kesa. E po në ka ona, e po të bëllu do mirë për shkën. Bona. Sa të boni që ka fjullu? Tri. Tri veta, mashallah. Hajde! Shpetim një gjalli që marisë për ty? Uno? Një gjalli që marisë për ty? Në qërem se kena vëzash, lejë vazhërimi zë. Shpo të me dorë kur? Sa njemi këtu të ndërë? Ale, a pa më të pagore? Për juve është në djallë, pajda së po, pijama njësë. Eqe, eqe, eqe. Nëndë? Eqe, eqe. Eqe, rëbër. O shumë të mena? O shumë të mena, eqe. Lo, a mund është mas? Në zonë a fjolla, ku të kënë gjërimi e fërë. A mund është mas, ku shënë qenë që më pullë? A mund është mas, që ka pëllë? Ku të kënë gjërimi e fërë, lecë. Qallon, ku shënë dhe? Emir, Valos, jam osinja. Shë për i ga interesantë. Vërës, ullë. Na i koncerte kemë organizu në Gjermani bashkë, a... Shërëtje. A për, këtë... Nga, më sëmë prek, në jërë shokë, më sëmë zëjit, a dalë. Kështë jetë ty se së të tja? A se folë me ty, vishka, se shpetim pa malo. A ku folë me ty, po ti? A ku folë me ty? Po, se folë. E dhe? Por, e mija, kështë i ka ma? Lidi, po ti kush, te kryna se to, ta një folë me nga bajosh. Lidi, Lo, a banë në si takvim gjerimi dhe një falë ju të pini ka një kafe. A i ki parë t'i pagu t'i për ta, e qa përmë? Vish parë. A i ki parë t'i pagu për ta. Se da të parë, o t'i djoj, që e? Mu, 6 njerë të kanë morë për ty. Qysh? 6 njerë të kanë morë për ty në kohën të cerë. Kur që? Për që në koncert të djoj, se se të e ditë masë. Në Gjermani me fjullë. A banë në shme kryu në të. Emisionë banë një pini kafe se musafiri jangësht. Unë shmeq e mora vërë si kjo ka edicionësa, po e nuk mujta me pon Prishtinë ligën, se përse unë me e ndoje... Qa shumë shumë, kur? Ti... Lera shumë shumë, po shumë seriosisht. Ta shpret, kryet e misioni, ti në gjyrime, ti në gjyrime. Po ti në gjyrime. Vesh ka stu e si fjallë... Kryet e misioni, dole me ashtë fërë dhe jemi borë. Porët e mija kush i ka marrë, vishë këtu mi ti, kush i ka marrë 6 mjerë? Unë e ka marrë, qa vë dhe? Ti i ki marrë? Kuj, ti kërë ke bës, pra? Kërë ke shumë bës? Po, me në këmë folë me një menager të omin. Nga thonë për një koncert në Gjermani. No, a pa mishë, më falë. Edhe i këmë thonë, marë të po. O, ti kush? A pa me djemë, belonë që të parë marrë vetët kërën, basarë, ka? Pe, edhe me pa shumë bërë e shumë. Tri gështë të në qirë. Më shumë prejtë, më shumë prejtë. Më shumë prejtë. Pa, më folë me ty. Më shumë prejtë. A ku më folë me ty. Nesë për të më shumë prejtë. A ku më folë me ty. Se e një, i ka folë me një njërë shumë nga bunë, edhe ta qëtë shumë kesë, ta qëtë.
po zotni, a kum fol me ty me mund ke fol. A ke mor kohën e ti për që qi? Kus i ka mor kohën e? Ore e ku mor. He, o ti e shfarpore, më e shoka, ka thot kjo shfarpore. A po më shumë doni a shfar? A po dhjarë e shfarpore. Ti t'ja më qarun me këto një ashtë. Si që më qarun me të ti pare dhe mi e keni mor. Qit një pare dhune po dalë në halë, s'më punë në jure. Ka dalë shumë me pare nuk ku mor, alo. Dikush pare ka mor. Qus e kja me në dion? Vetar e kom. A ki fol me mu? Po me ty. A ti kom qit pare ty? Po. Në tep i ke qit. E ti qa është problemi? A ko do të në nëzune, kem shtyti këthejmë porë, kem tjetër ka me këmë. Qa po të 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 Ai, mă bate! Ai, camin! O, tipul! Femën vandam, dhe qysh, ose s'po di, Tyson, ose kështu, gati gjithmonë... Unë e femënat nuk kam qef mirë. Qa i ban? Nuk e di, femënat do këtë natyre bukur, po, natyre mire dhe... Më dhim është shumë femënat, jëmë shumë feministe, kështu. A i dënë femënat? Moshkit, moshkit. A i e kësi, edhe asi? Qysh, po, me në qashtë e kështu. Edhe kështu, edhe një leqe, dy leqe, tri leqe. A je për tre leqe? A jenë të dy, a jenë të dy gjinit e interesume? Jo, jo, dhe vishë moshkët i du. Njerë thaj du femnat, nuk i du moshkët. Ta shumë në kurët pës. Unë e thashe du... Për atë orientimin, ke thaj i du... I du natë njërën tjetër, jo në ata që po me ndonë ti, se ti mendjën e prësht e ki. A, dhe me, unë e mendjën e prësht, po bre, unë e gjithë se kam gabim. Dhe me thonë, nuk i ashtu. Jo. Vishë kështu. Vishë kështu. Kur të bohë, ma ashtu të regoj. Ani, që në nejë një së mes. U bohë në dhe i pesondin. Ta shpa më ndohë si me shti në rrimë dhe me i këpi rrimës. U bohë në së bohë, u bohë në së bohë. Në rrimë, fjolla. Dhe cilin këngëtore ki raporte ju të mira? Unë e zakonisht kam shumë mike në showbiz. Edhe shumicën i kam shumë shoqe. Kam shumë raporte të mira me to. E me këtët emisionat, që shikë i raportet? Me këta që i bojnë emisionat? Shumë mirë. E me femrat në Shqipëri që i bojnë emisionat, që shikë i raportet? Te për mirë. Me Shqipëri mo... është shpia jam e dyta jam. Edhe me Leonën i ki mira? Me krejtë. Me me? Po. A je sigurët? Po. Sigurët? Po. Mi qka o të mshef, po qka po mshef, dhe i të punë, besë që i kena me zbëllu. A ma shumë po të dojnë Shqipëri janë në Tiranë në kone fundit ma shumë kom qenë atje dhe bashkëpunëtorët i kom pasë atje edhe shoqet edhe kolegit edhe kuptan në Kosovë shumë pak kom kontakte me njerës. Se vëllo në Kosovë pak? Ka përrinë Kosovë, apo jetën këtu? Po, po, jetoj këto. Ani? Po, ma shumë jetë Tiranë. Ma shumë përrinë Tiranë? Po, ma shumë rrinë me njerës Tiranës. Atje ki botën tonë kështu? Po, atje. Atje delën bramjeve, atje... Po, atje krejt, atje studio. Ka paparazin diskoteka, atje. Po, ta është në kone fundit, që ta është mas kësaj këngës që këmë bo të Bini, që po punoj në studio në Binit. Ta është më ka rase që 5 vite në Tiranë. 5 vite në Po di, vëlla, me të Shqipërisë. Po këtu e i motër, këtu. Të na, këta tonë, dhe ma ta adje e tonë. Po s'po di me kanë, me kanë, me kanë. Ma mu të vëratin? Pe i femnau. A, pe i femnau. Me Ljorin. Me Ljorin. Ljorin Kaqën. A ki mike, Ljorin? Shumë, shumë, shumë. E pe i moshkëve? Pe i moshkëve me... Me Gilin. Me Sabrin. Sabrianën? Po, Sabrianën. Ja, më shazem e në botit. Fjollam, del shpesh, Fjolla, që farjet e e banë? No, po më nëjë kështu, në sot që është, del vikende... Unë kom qef shumë me flejt, se puna jonë ashtë, e kena ditën me flejt, natën me nëjë qutë, dalë, kom shëshninë edhe këtu edhe atje, po... Ma shumë për delë në Tiranë, po më dogu, që edhe metrët të kapit ma shumë atje kështu, atë, paparatër. Unë Tiranë ma shumë, jam atje.
Ma shumë e ban jetën e natës atje? Po. Del, ma shumë. Ma shumë. Edhe shoqnin e kam ma shumë atje. Qa jo? Të kona pak për shtu në ndërhime tua, kur së të mbyt? Ska ki prejkë në trupin tamë? Po pse bre vetëm mu po më nga të smojnë? Unë jam njeri ma... Më e pyt në e me bose, se s'ka po kushon. Vish flokët i kam jelës të ashti. Ka tira plët që i kam bo dhe së tregojnë. Kusht ka bo, që ka bo? Unë e kom bo, po shumë pak kom bo. Pak? Po. Sos që vrejnë, atoj? Jo. Së kom bo na i qka kom e ditë mu e exageruar, po këptan. Kom bo për ato që kam nevoj, mendoj. A ki nevoj të ja tjerë? Unë. Që akum pas nevoj, e kom të thonë dhe e bëja shqyqare, nuk kom nevoj me pëshif. Që ka i thu fem në tjera, pjolla, dhëtë me bo, a nuk dhëtë me bo? Po, ure me ndoj që kur ti bënë dhe vjas, pse jo? Të qikereje, pse, sa vete ke bo t'i bre? Jo, i kom bo qëta, shko gjatë. Ma në s'ka lidhjet, ja lo, kështu e majt në budukësh. Po, po, mirë. E majt në je. Atë nërët në e pjesët trupit? Po. Kush? Dhe më thonë që ajo pjesë për njerë, kanë normal që... Para me ndojë që atë pjesë e kanë këta syqë që me thonë, si kush me thonë bre, të shpija, si o gjako që është mi shpija, jashtë që rrinë. A i dim pëse? A? Ta thëmë sinqeresht. Pse nuk është pjesë e imja, në është të më për ata. A, në të pjesë e jotë, ja. Po, edhe nërë. E shtume? Po, dhe ftof në është shpesh për i gjokësit. Po, a? Po. Se lekullë thonë, engre Për që ta e qesin ka dritarët, rrëtërët dritarëve. A të ka shku shumë se li kanë t'jullë, a din? Valaj... Sa fyshta asi? Me thonë rejtë nuk e di me fyshta. Vesh në është da sa krytën. Se li ku në kush rrëmullak, kush t'i gjatë? Jo, i rrëmullak. Mo? Kërë t'asht e për gjoks, jo në rrëmullak. Do me thonë, jo dhe paska dy kokat shpetimin në trupë. Do atë rukitje? Projekte tua të këti fund lidit, qëka ka me pas? Se zakonisht, tash dalin shumë projekte, në biti ri është ofer... Tash e kam një bashkëpunim tjetër. Duet, dhe më thonë këtë? Po, duet, e kam një balat, pak ma ndryshe prej... A të regon? Së është mirë me të kumë. A, këri projekt një halon? Jo, halon së është kryo dhe për prase, me bo me... Okej, ndodhë, qëka o e mundë dhe më zëmë të kumë? Kështë ma mirë, s'po flasë me është balad, jëmë këtë ndryshe, prej kongëve tjera që i kom bërë dëri sot. Edhe po presë me realizu shumë shpejt më fundë studio, me krye dhe me gjiru klipin. Fjolla, a mundet një artist në Kosovë, si që shpuna juj, me jetu për profesionit këngtarit, me qenë? A jetu e të mirë me profesionit këngtarit? A dolin bold, se ti e ki një jetë pak marit ndryshe, dhe mon, dukja, makinat, garderobat, është kushtush me jenë, tuat, të minjat i merë, unë i marë edhe i k Letë. Më varët që shë bë një të njëri, ajden edhe që shë investon në vetën. Unë zakonesht klipet mija investoj shumë. O de? Edhe në pamje. Dikush nuk ka qef me investu, i bën që ato që shë donë. Kretë është në pytje lek. A ka lek për qenit këngtore? A ka bëllë? Ka nëse investon mirë. Nëse investon mirë? Po. Në bëllën ka në koncerte? Ka në koncerte kër e bëjsh një... E ki një, po më nëjë... Ma herët që i ke bu kongë shumë edhe shkom asë njëna në koncerte, ki kongë shumë reportuarë për mëna i gjatë edhe ma mërmenja që fitonë. A ki shumë koncerte, Fjoll? Unë e me thonë drejtë, bëj shumë rallë koncerte. Si e në katili pak? Po. Rallë për mallë. Pse rallë? Pse, unë e me ndoj që duhet shumë me uargju. Kur dush me bu një bagaj shumë të matë, kongëve, Mas njëna dhe kur shkojsh një koncert, ki edhe qa me kënu. Qa me këndu? Po. Unë e këm kong, po i kënoj i vëq kong që i këm hite. Okej, kong tua. Më bo hite, sës... A kënu në koncert kong të tjereve të fjollë për shumë? A shkon në koncert me kënu kong të tjereve? Jo. A të ndohë ma herë? Ja. Ndasma së shkon t'i kështu? Jo, ndasma jo. A të thrasin me shku ndasma? Po, më ka ndohë. Thyrën e për dasma? Po, më thyrën. Kur nuk shkon? Nuk shkon, jo. Pse? Se unë e bëj një muzikë ndryshe, dyqysh ma për jetë natës, ma për kloba. Më ka ndodhë, a bëden që më kanë thyrë dhe po dojnë mja bo surprizë, dikojna ose diqka. Ske shku kur? Po, jo, s'kom shku. A ke paramdo në e vetën me knu populore, fjolla? Mu më pëlqen populore, shumë. A knu në herë në shpi? Populore? Kone e fundi, shtasht e bini, pak kemi fillu me ushtru, se dhe aj po ka dëshirë me më fut nga kjo pjesë. Okej.
Se dina është ta ma bon këm e këno. Edhe bërkun dasma? Po. Me rejtë dasmen? Normal. Jolla, e kemi pa spot të tua kushtojnë dikun dheri një... Sa ka qeni shifër njerë publike që është bo për një spot? Për një videoklip? Nuk kam qef me përmen shifëra. A, shumë të më thonë është ta se... Shumë statista, shumë pami, e shumë... Po... Kushtushme, bre? Investoj, është... Po me nëjë të klipa duhet me investu. Gati një shpije kry me qatë videoklip? Gjysën se... Që thëmë na pike një ashtë mja qitë. Duhet me investu, artisti mirë duhet me investu në kongët edhe në videoklipat. Që që ki raportet me mojnë atë rakun? Shumë njëtë. Mirë? A keni pas në i kështu nëjë? Për plasjen? Never, kur. Kur? As për kërkan? Kur, heq, unë e kam shumë respekt për ato. Ajo e din kush jam unë, edhe në fakt unë e di kush është ajo, si person. Edhe që a flasin senet në mrapa njerëzit kopi. A tanin për shtu fjallin e me atë që a flasin njerëzit kështu? Me thonë, me ma pasni, më t'i kisha kapitulu. A që ka s'kam thonë, Basha? A kone një që t'ka lëndu ma shumë t'i përshë? Nuk mujnë me më lëndu... A din kush mundet me më lëndu mu? Mujnë me më lëndu të njerëzit më dashur tjetës temë që i kam. Profesion më flasë, ju, pjesë në primatë. Të njerëzit që a folin fjallë të rrugëve, fjallë koti, asë njëherë. Publikë dashur, ju që nuk e një fjallën afer, fjallën është shumë që thëjmë na shumë shok. Dhe në është e thirë njëri më arë mbromje, vjen, e thirë në emision, vjen, e thirë me bojë drumë, edhe aty vjen. Dhe je qike mirë, je vajze mirë. Fjolla, që ka ki me nga thonë ti për fond njeve? Për dhe gjusë tu që presin për këtë fond njeve? Përveç një baladës, edhe qka? Ishë përshëndes gjithë fansat e mi, që më shruin gjithë mund nga për rejtës sociale. Po, pa fond, po të ja u këthi bre krejtë. A ja u këthen? Po, ja u këthej. Vetë? Po, ja u këthej, po krejtëve nuk mojë, se ka shumë. Shumë. Edhe... I përshëndes për gjitha të fjallë të bukra që mi dërgojnë një putin. A ma shumë të shkrujnë temat a moshkuj, të regëm dojtash? Me të thonë dojtë ato statitika që ku më shqiku, ma shumë moshkuj, si të gojnë. Ba, jena me pak në, a, ba, ma bëz bisa, jena në moshkuj, dhe dadim. Ma në masë s'ketë në moja shdo, që në bunë dhe juja, unë i më s'jam rinë, sa të moni. E roki, e roki, se roki, së në, shumë e Vitin e ri gjithmon e pres me familje. Shpi? Po nuk këndon për vitin e ri? Jo. Asë një vitri s'ke këndu? Jo, jo s'kum këndu. Deri sot se unë e kam vajzën e vogët. Do atë rokitin se unë shumë gjesti mi e shqyky. Edhe pse që fa sef me do atë rokit për mu, po në këtë rast unë e që 12 vjetë se kum prit vitin e ri në shpi. Në mon është gjina. A? Ti e moa shkollu, në jam femër. Po, vish pak, ka dalë. Po, bre, na, na jemë si që... Ju vura, du të me punu, që me moa. Bravo, na budolë, kemë na mos të punu. Na gratë, du të më kujdes për... Mi. Mi, kur kemi fmi, duhet. Duhet. Se nuk banë. Oshtë kolaj me lion fmi, ja lënë ose 2 datë, ose 3, ose 5, ose sa të kishë mund të i merë. Po, nuk është si e rritë edhe si e këshyrë të edhe si... Mi adonë kujdes dhe dashuri, me ndoj. A kemë martu fjolla, Marina? E ka një fakon tjetë i për jetë, du më martu, s'du më martu. Po nëse, unë në spodit, ashtë që me të për këtë, kisë me si dijet. Nuk i dijet. Mëj me thonë jo, mëllet me ndoshë. Kështu në herë me mësit, por zotin, me ta që mësitin. Po, po. A një dollë më potën i me atë djallin këtë, ceremonia dytë që është. Po. E dhe? Ka ndodhë dhe... Mësit i keqë, ka ditë sigurisht me... E dhe kur gjë heshtë. A ka më konë shqiptarë? A ka më konë arabë? A ka më konë gjermanë? A ka më konë suedezë? A që ka më konë? Une... A nej, shejka nej? Se di dhe kismeti si di, qështë vjenë, ashtë ta më i me thonë sot që... Sot, kjo që janë, që e mendoj, nuk më i martu me dikanë që nuk është shqiptarë. Jo, po ga ban e bina naj arab, knena, ose naj gjerman, ose naj suedez, ose naj kësin. Gjerman, falj, po nuk më pëlqenjë. Gjerman? Si du. Okej. Edhe... Arab? Arab... Sa shë i ka shta këta palidhe që janë? Ja, të njën e këta dëda. Mu martu ata zbojve që shte ka i herë, nështë të kesh boha. E shkon që këta i herë. Që shë martuot njëri ka i herë. Njëri jo martuot, ose martuot.
Kaj herë, çka i bjen gjë kaj herë? Kur thon kaj herë, çka i bjen? Po marr tu me shujetën tën jetën me to ai, po as zoti çka e dua ato. Bravo. Jo. E më kosh shqiptar? Dhe që shqiptar i mirë, që të sabat, bjen bukë, shqiptar është. Dhe bjen mirë, të rej, vap, dhe që të rej, dhe nga petë qënë të tut, plenë dy javë, mirë është. Po i kushtë rravë danë. Ha? Ku? Kushtë rravë danë. Bravo. Dhe më thonë, të manë shqiptar i e njëndi që është burë. Jo, lam, duke të ru për një me fatë, në këtë shumë vitë, duke të ru shëndet, lëmëturi ty dhe vajzës, dhe këtë njerëzve që i ki ofrë dhe që i dënë dhe të duan, unë dhe stafi jonë krejtë, po të falendrojmë që ke ardhë në këtë emision, është hera e dytë, pas një dy viteve gjysë që ke qenë ma herat në të pjesën atje, kur kemi pas hapë emisionin. Të urojmë shumë pat në punën tonë tash me baladë dhe me projektin tjetër. Shpesojmë që të shihemi për festat fund vitit në emisionin në festiv. Pa tjetër. Une nuk kam që ka me tha ma shumë, përveç që me thonë ty, natën e mirë, dhe shihemi në emisionin festiv. A pëthu dhe publikët që të se s'ka kuptim. Ta shë vina përdoru i flasim. Publikët ashur ishim në këtë pjesë të partë e këti emisioni me këngëtarën tonë që mediat e kanë target ma shumë këto së presidenta, kryeministra, që i ka shqiptaria, dhe më thonë, ma shumë ti jesi ata në për media. Po... Ka njëherë një është mirë, është të përtirë. Bashina, se më falë, për më tërpi. Po. Isha një ditë me një lokal dhe foli Atina, foli në nëshë, po më duke zetja se e dirama. Rënë të hinë e për, ku shonë që dhore. Të ju foli krejtëve. Ku shonë që dhore. Që ku shumë respekton. Pa tjetër. Normal që i foli, nuk jam asë tipi që e kthej kryqit të rënë. Shqimi pas pak.